tjetër Arben për ty dhe gjithë shikuesit, tani ashtu siç e the ti edhe në kuadër të rubrikës dhe projektit Lokalizoje, sot jemi në komunën e Malisheves, më saktësisht pranë meje kam këtu drejtorin e financave në këtë komunë, Blerim Thaçi, ku do të flasim për gjendjen e buxhetit, shpërndarjen, menaxhimin, kusht, fokusi i buxhetit në komunën e Malisheves e shumë të tjera, ndërkohë që jemi në fund të emisionit do mundohemi që ta përmbledhim sa më saktësisht për ju dhe shikuesit tan. Zoti Thaçi, faleminderit për pritjen tuaj, që na keni pritur në zyrën tuaj. Mi se keni orë dhe jo. Atëherë, Zoti Thaçi, e prezentu bashkëkotimisht po ashtu edhe para se të flisnim. Si është gjendja me shpërndarje buxhetit? Si është duke u bërë shpërndarja? Ku është e fokusuar komuna Malisheves? Po, komuna Malisheves për këtë vit ka posur prafësisht rreth 16.500.000 euro në buxhetin për vitin 2022, dhe është shpërndarë në për kategori, për fokusi më i madh ka qenë në infrastrukturën lokale të qendrore në qytet, dhe pothuajse të gjitha procedurat e realizimit të projekteve kapitale janë një pjesë në përfundim dhe realizimi i pensionit të buxhetit është ndërtuar në nivel të kënaqshëm. Atëherë, si është duke menaxhuar, duke pasur parasysh që në përgjitha komunat ka një buxhet të kufizuar, le të themi, si është duke qëndruar komuna Malisheves? Edhe Malisheva ka një buxhet të kufizuar dhe nevoja do të ishte që të kemi buxhet edhe më të lartë, duke pasur parasysh edhe inflacionin dhe ngritjen e çmimeve që kanë ndodhur. Mirë, po edhe me këtë po ja dolim duke i realizuar ato qëllimet dhe projektet që ka planifikuar komuna jonë bashkë me servisin komunale. Atëherë, si drejtori i financave është mandati i parë për juve, drejtor. Më duket që e cekët, mund ta cekni edhe një herë se ku ka qenë ndoshta investimi më i madh i komunës së Malisheves. Do thotë kanë dalur disa projekte të shumta në këtë komunë. Si pjesë e qeverisë, si është viti i 9, sepse kam qenë edhe drejtor i arsimit dhe investimit të kapitali kryesisht në 8 vitet më hershme janë fokusuar në çështën e realizimit të infrastrukturës shkollore, gjë që është realizuar kënaqshëm edhe në infrastrukturën lokale në Prishtinës, sidomos në infrastrukturën rrugore kanalizime, pothuajse mbi 90% të shotrave janë plotësuar. Tani fokusi i qeverisë së re me kryetorin Ekrem Kasroti është çështja e urbanizimit të Malisheves, dhe me këtë motë edhe kemi fituar zgjedhjet që të ndërtojmë Malisheven urbane, dhe kryesisht investimi është përqendruar në qytet. Në fakt, në për të gjitha komunat dhe në vendin tonë, një pjesë është e rëndësishme edhe për disa nga kategoritë ndërpërfaçuara. Komuna juaj sa bën, sidomos për komunitetet, personat me aftësi kufizuese, grupet e trenjeve e shumë të tjerë. Sa jeni afër këtyre? Në kohë të kësaj është planifikuar edhe buxheti në kategorinë e subvencioneve, gjë që kemi mbështetur edhe komunitetet edhe personat e grupit, edhe personat me aftësi të kufizuara, personat të cilët kanë qenë në gjendje shëndetësore jo të mirë, personat me gjendje ekonomike jo të mirë, kemi pasur një përkrojen në mbështetje nga subvencionimi i tyre. Kryesisht edhe të çështja që përmendet e rinia, ne kemi investuar dhe kemi subvencionuar sidomos sportin edhe klubin e futbollit të Malisheva. Në fakt një rini që është shumë aktive në komunën e Malisheves. Edhe është aktive dhe me mundësi tona ne kemi i munduar ta mbështesim, por kjo është e ditur se është edhe kufizuar e subvencionimi i kategorive të tilla. Zoti Thaçi, në fakt e kam edhe një pyetje shkurtimisht pasi që jemi në fund të emisionit. Ti e përmendat që në fakt keni një buxhet të kufizuar. Për juve si drejtor të zyrtar sigurisht që duhet të lëvizni ndoshta edhe jashtë vendit, sa arrin që të mbulon këtë shpenzim nga komuna. Për lëvizjet jashtë vendit ne këtë vit nuk kemi pas asnjë lëvizje, domethënë nuk janë. Nuk është që bëjmë shpenzim nëse ne lëvizim jashtë vendit, mirë po nuk kemi pas rast që të kemi shumë lëvizje jashtë vendit. Zoti Thaçi, në qoftë se nga studio nuk kam diçka për të shtuar, faleminderit për gjitha këto informacione, po ju dëshirojmë suksese. Faleminderit dhe ju respekt. Arben, në qoftë se nuk e diçka, biseduam me drejtorin e financave në komunën e Malisheves, Blerim Thaçi, ku na tregojnë në fakt disa detaje rreth gjendjes së buxhetit në këtë komunë dhe investimeve në fakt që nuk janë duke u ndalur në bazë të buxhetit të tyre. Faleminderit shumë, Vali. Ky emision përkrahet nga projekti Demos, i cili implementohet nga Helvetas dhe mbështetet nga zyra e Bashkimit Evropian në Kosovë dhe qeveria e Zvicrës, Suedisë dhe Norvegjisë.